Çfarë viti është si vjet, bre? Çka po ndodh me ne, se po mduket krejt planetët u kanë bë lamsh. Jo, është bajag i vit i mirë. I mirë? Sa u largu Saturni, që është planeti fatkeqësive, për që ata do me thonë pjesa e januarit, shkurtit edhe marsit, kanë qenë pak më të luhatshëm. Me 11 prill, do me thonë e kemi rrotullim Jupiterin, që është planeti fatit. Okej, okay. Do me thonë prill. Prej prillit e tutje, ta shpritet që vitin me qenë sa ma i mirë dhe sa ma i mbarë, se edhe një kohë shumë gjatë nuk ka ndodhë, që do me thonë Jupiteri me qenë edhe Plutoni, do me thonë me qenë afër tokës, plus me qenë fillimi i rrotullimit tënë me qenë në shajën e dashit. Që logaritët, si do mas 11 prillit, për shambull është logarit dita ma me fatë për vitin, që me për shambull me shprej dëshira ose me bo manifestime për me i realizu sandat. Kur janë hapë portalet, kështu. Kështu që vitin e kemi shumë të mire dhe ka marrë që atë këthes prej 11 prillit. Oke, okay, edhe ti ke disa fotografi shkurt ti komentojmë. Unë e kom gjithë intervistën e parë që e kom pas për astrologi në televizion. Oke. Okay. Se ma herët nuk është se kom ushtru astrologjin si profesion, po e kom ushtru dhe pjesën e gazetarisë. Edhe më ndej, kur e kom marrë pauzën prej pjesës gazetarisë 2 vite, nuk kom punu. Jo merë me klienta në astrologi, po nuk kom pas ta mu punë konkrete. Kom dash me këshirë qka du tutje. Edhe më ndej, do me thonë, e kom kryu Universitetin e astrologjisë, edhe kjo ka qenë paraqitja e parë publike, që një shtysë shumë të madhe, mu i me thonë edhe për krajën ekstrem të madhe në aspektin ku kom bri unë e sot, ka dhona Alaudini, Hamiti. Që dhe sot dhe tutje, për shambull, është një ndër personat që mu më rinë shumë afer, më motivon, edhe shumë shpesh, për shambull, mjep kritika, për shambull, për intervistat, ku shkoj, ose më tregon, për shambull, e ki qëtë mundësi, bëne qëtë sen, e për mu është një ndër, edhe Alaudini, po dhe gruja Alaudinit, Ylka janë një ndër mishtë matë mirë të mitë, që në aspektin e profesionit më kanë dimu bajagi shumë. Dhe këtu e ke kuptu fuqinë e medias. Do më thonë... Po, këtu e kom kuptu fuqin e medjes. Nuk kanë reshtur intervjisa dhe sigurisht... Jo, pastaj do më thonë, gjdo televizion Kosovë kom qenë intervjis, kom qenë intervjis gjdo televizion në Shqipëri, mandej kom qenë intervjis edhe në Macedonisht, do më thonë kom qenë edhe në emision të Macedonëve, jo vetë shqiptarve, e kom pa që pjesa e medjave ka shumë rëndësi, ka. Se ti e merë që aty e hovin ma të madhë, po edhe qka e kom kuptu një sanë mu më kanë dimu shumë, se përveç pjesës klientve, shumë këshilla që unë i kom dhonë për intervistat që unë i kom pas, ju kanë dimu shumë njerëze. Kom pas klient që për shumë kanë arë dhe më kanë thonë pre intervistës parë, që intervistën e parë, shumë dhe kom pas një kliente që më ka të regu që ka qenë 7 mujnë depresion, nuk ka dalë prej dhomës, keq. Edhe momentin e parë që më ka pata Alaudini, ma ke dhonë qaqë energjinë pozitive, kom thonë nëse unë e dalë prej qësa i dhomë, kom e taku ty. Edhe sot për shambull e kom klientet të regullë, nuk është depresion, sot dhe jetën jetën super mirë, sot për shambull edhe fmit e vetë kanë ardhë, edhe më kanë falenderu, se për ta ka qenë si kur në ana vetë me rilinë për zdytë, se në ana e dim që është tylla kryesore në familje, e me qenë depresion, ti mos me dalë për i dhomës, asë në kuzhinë, për shambull, a nuk ka dalë heqë, që asë në kuzhinë nuk ka dalë, të riposhtë, asë në për dhomat fmive, që normal tani kanë diku. E kur unë thomë, nëse arrinë mi ndimu dikujnë, a dërinë që atë pike, dhe arrinë që një njëri ca do pak me rikëthy njëtë, mi a gjithë ljumë të rinë, s'ka lidhe ma ndëja asana financiare, se ti e përmbushu në aspektin e punës, se në funditës jetë u bodi që ka të mirë për t'i kanë.